një djalë intelektual edhe unë e kam njohur personalisht në vitet e mia të para në Trieste, ku sa kisha hapur një studio, po flasim vitin 90, dhe ai erdhi dhe më bëri një vizitë. Një nga ata djem që geni familjar, si shtoj e dardha bie në ndarë, me një të folur me shumë kulturë, nuk ke kam dëgjuar kur të ngrej zërin, gjithmonë me një busqeshje, edhe kur dikush tjetër ndoshta e kishte gabim mënyrën si artikulonte një problem të themi, shumë i matur. Por ne nuk e kuptuam. Kur them ne, artistët dhe institucionet e këngës shqiptare. Madje dëshim të merrnim dhe autorsinë e një këngë të mrekullueshme, që dhe sot e kësaj dite të gjithë e këndojmë, të gjithë e vlerësojmë. Ai ishte një nga themelusit, mund të themi, të grupit të parë të muzikës lehtë shqiptare. Të themi, asaj moshe ishin liceistë atëre. Tingulli i Zjartë, ka qenë dhe i vëlla, Ektori, baterist metal, Ton Deda. Të gjithë e kuptuat për këpë flasë, dhe ishte autori i njërës prej këngëve më të bukura të këti grupi. Na lini të jetojmë së bashku me poetëshën Zhuliana Jorganxhi. Dhe ky është Alban Emiri. Alban ishte nga ato raste të shumta që ka ndodhur me artistë shqiptar. Ato raste kur ne nuk i kuptuam, nuk i afruam, por i afroj dhe i kuptoj më së miri bota. Sot ai jep kontributin e tij në muzikën italiane. Në një gjini që 80% e publikut italiane adhurojnë. Muzika liscio quhet. Muzika e balerave, që sa emisione kanë bërë për këtë muzikë. Muzika e vallëzimit, ta themi shqip, ku një gjeneratë tërë që fillon nga mosha 30 vjeç dhe mbaron deri në 100 vjeç ose më tej, nuk bëjnë dot të patë. Të kujtojmë emra të mëdhej si familja Casadei, që sot e kësaj dite mban vendet e para në klasifikimet e këngës në Itali. E shumë grupe të tjera ku në çdo fundjavë çdo italian del dhe kërcen një kulturë që ka qenë dikur dhe në Shqipëri, por që u zhduk me ardhjen e demokracisë. Alban Emiri ka arritur sot edhe është krenari edhe për ne si shqiptarë, të ketë grupin e ti, orkestra Alban Emiri, quhet, në mes të Milanos, në mes të Italisë, dhe e duan italianët, e duan shumë, e din të gjithë që është shqiptarë, nuk është nga ato rastet që ka mohuar, si që nga ka ndodhur, fatkesisht në njerë, originat e ti. Për kundrazi, sa erë del, italianët thojnë, l'albaneze, shqiptari, po e thojnë me respekt. Sepse në televizionet, në ekranet italiane, sidomos në ekranet dedikuar kësaj gjinie, Alban Emiri është një nga emrat më të lakuar. Emër që sa erë shkon me grupin e tij, sallat janë të mbushura. Plot. Baila morena, baila, que tu lo bailas como ninguna. Dhe si të gjithë artistët e tjerë që ne i haruam ëndrat e një intelektuali në muzikë dhe në jetë si Alban Emiri, vazhdojnë të ekzistojnë. Ëndrat jo thjesht personale, po ëndrat për një ditë më të mirë për muzikën shqiptare. Leta dëgjojmë pak. Ëndra ime, kjo, gjithmonë kam ndërruar të jetoj me muzikë, të shkruaj, të kompozoj, të prodhoj muzikë, të luaj muzikë. Jam vërtet shumë i lumtur, sepse kam realizuar jo vetëm këtë ëndër, por edhe familjen. Për mendimin tim, familja është një nga gjërat më kryesore të jetës. Gara është shumë e vështirë, por për mendimin tim, familja në radhë të parë. Pastaj sigurisht vjen profesioni, vjen muzika, vjen ajo që të pëlqen. Kam bërë shumë sakrifica, vërtet shumë sakrifica. Kam lënë aty të gjithë rinin time, të gjithë kujtimet, kam lënë shumë gjëra.
Mirë po, isha shumë i vendosur, isha ndesha të realizuaj e tamam këtë, këtë që kam realizuar, për të jetoj me muzikë. Jam vërtet shumë i lumtur. Falenderoj të gjithë shokët e mi, të gjithë miqët e mi, falenderoj Zotin, falenderoj çdo gjë për këtë që kam marrë. Nuk kam shumë, kam atë që më duhet, kjo është gjëja më kryesore. Jam i lumtur sepse kam atë që më duhet. Përsëris familja në radhë të parë, pastaj muzika. Më ndihni po të keni dëshirë dhe kënaqësi. Më ndihni në kanalin tim në YouTube, në për social, sigurisht, aty gjeni të tëra informacionet, këngët, videot, çdo gjë që unë bëj. Ju falenderit nga zemra të gjitha, ju përshëndes, shpresoj të shihemi shpejt. Gjithashtu edhe prezantimi i këngës Bari i Mesnatës që ai bën, risjell një situatë tjetër, afër dhe mentalitetit të bukur të Alban Emirit. Ai është kantautor, shkruan vetë në këtë rast, ka sjell një material ku është 100% autor, tekst e muzikë, orkestracion. Dhe po ta shikoni, intervista është bërë në Milano, në studion e tij. Dhe mbesoni, të dashur miq, të kesh një studio të punosh në mes të Milanos, nuk është kollaj. Unë do këshilloja shumë nga artistët shqiptarë t'i drejtohen Alban Emirit, se kanë folur me të për prodhimet e tyre, me çmime shumë të lira, kuptohet. Kështu që unë të mirëpres në këtë festival, duke të shfaqur gjithë mirënjohjen time, mendoj që edhe publiku që po ndjek këtë program është i gjithë me ty në këtë moment, dhe ashtu, ta dëgjojmë thjesht këngën, me një kitarë. Edhe pse ti ma ke sjell këngën pothuajse të përfunduar, por këngët e përfunduara do t'i nxjerrim në muajin mars, siç kemi premtuar, le ta dëgjojmë thjesht një strofë, një refren, motivin e këngës që na ka sjell Alban Emiri. Erdha në bar, sot në mesnat, e kërkova që të pi një gotë konjak, e kthej nga pak, sa të marrë veten, një dit pune aj sa duar të bëhen gjak. Erdha në bar, sot në mes nat, ajo orgu që të si jam vretëron, e prita gjatë, krejti vetmuar, mëndja ime çdo sekondë numëron. Po ti ku je, po ti ku je, vend pa të kërkuar post të gjej, është ora që çdo mbrëmje vjen në barë.